Zonja dhe zotëri mirëmbrëma, i ftuar sonte në studion e emisionit Kapital është shkrimtari i mirënjohur Bashkim Shehu, një ndër shkrimtarët më prodhimtar të letërsisë në gjuhën shqipe të dy dekadave të fundit. Ai nuk jeton në Shqipëri, prej 17 vitesh është i vendosur në Spanjë, por nuk i ka humbur ndonjëherë lidhjet me vendinjen e tij, me Tiranën, me Shqipërinë, ku me sa duket merr jetë, ushqehet letërsia që ai shkruan. Përveç se për publikun e gjerë si shkrimtar, lexuesit e njohin Bashkim Shehun, ndoshta edhe për arsye të prejardhjes së tij familjare, si djali i shkryeministrit komunist të Shqipërisë për një periudhë prej 27 vitesh, Mehmet Shehu. Këtë ditë zoti Bashkim ndodhet në Tiranë për botimin e romanit të tij më të fundit që titullohet Fjalor udhëzues për misterin e dosjeve. Sonte do të flasim për letërsi, por jo vetëm. Bashkim Shehu, mirëmbrëma, miserdhët në studio. Mirëmbrëma, faleminderit. Siç e thash pak, ndoshta nuk keni nevojë për prezantim të gjerë, megjithatë redaksia ka përgatitur një sketë të shkurtër për t'ju paraqitur për publikun ton sonte, një material i përgatitur nga Genti Azizi. Bashkim Shehu është padyshim në radhën e shkrimtarëve më të rëndësishëm shqiptar, edhe ndër më prodhimtarët mes tyre, i vlerësuar për qasjen interesante që ka sjellë në letërsinë shqipe. Lindi në Tiranë në vitin 1955 e deri më 1981-shin punoi si skenarist në kinostudion Shqiperia e Re. Voton rregullisht prej vitit 1993. Nga viti 97 jeton e punon në Barcelonë. Disa nga romanet, Rrugtimi i Mbram i Ago Ymerit, Rrëfim ndan një varri të zbrazët, Gostia, Vjeshta e Ankthit, Udhkryqi dhe Humnerat e të tjerë, janë përkthyer tashmë në gjuhë të ndryshme. Lidhja e tij me letërsinë ka zanafillën në adoleshencë, kur hodhi edhe rreshtat e parë në letër. Tregimet e Kafkës e orientuan drejt të shkruarit. Siç ka nënvizuar vetë shkrimtari në shtypin shqiptar, vitet e burgut kanë qenë vendimtare për ndryshimin e stilit të tij. Krimtaria e Bashkim Shehut ka një lidhje të pandashme me diktaturën. Kjo edhe për shkak të mjedisit familjar ku rrit si djali i ish kryeministrit Mehmet Shehu dhe njohjes së shkëlqimit të ish blokut komunist. Si përkthyes dallohet veçanërisht për sjelljen në Shqip të veprës së shkrimtarit Roberto Bolaño, përkthimi i Nokturne Tekilit i dha çmimin Fanoli. Libri i tij i fundit, Fjalor udhëzues për misterin e dosjeve, është një ftesë që i bëhet lexuesit për të zbritur në labirintet e diktaturës. Nëpërmjet fjalorit të Bashkim Shehut mund të zbërthehen të fshehtat e një mekanizmi funksionimin e të cilit ai e ka njohur mirë. Libri vjen në një kohë kur debati për hapjen e dosjeve pamkeqe të sigurimit të shtetit është rikthyer sërish. Rikthehemi në studio. Bashkim Shehu, titulli i romanit që sapo keni publikuar flet vetë në një farë mënyre, Fjalor udhëzues për dosjet. Megjithatë, për publikun ton, nëse do t'ju pyesim çfarë është ky roman, si do ta tregonin me pak fjalë? Është vështirë që autori të flasë për veprën e vet, të tregojë se çfarë është, sepse autori ato që ka pas për ta thënë, ka thënë në libër, kështu që shumë pak ngelet për ta thënë. Megjithatë, po përpiqem. Nëse do të flitet për një vepër letrare, pak të sipas kredosi me letrare, siç e kuptoi unë letërsinë, ai do të jetë një tekst tjetër. Do të thënë që vepra letrare të japi shkas për një tekst tjetër, për një narrativ tjetër. Dhe duhet të ulesha që ta bëj, apo këtë më mirë autori mund ta bëjë për veprën e një tjetri. Këtu në mënyrë skematike do përpiqem që të përvijoj një diçka, të skicoj një narrativ tjetër, domethënë ose një meta narrativ mbi narrativën e romanit. Domethënë janë dosjet. Është diçka që thuhet atë që dosjet janë shëmbulltyr e njerëzve të cilët u përkasin ose janë pasqyrë e njerëzve të cilët u përkasin. Domethënë përderisa është një dyzim i dosjes, do të thonë që dosja pasqyron njeriu, do të thonë është një dubël i njeriu, atëherë njeriu është dubli i dosjes, ky është hapi tjetër i narrativës. Dhe duke qenë dubli, atëherë do thonë është dosja është po aq reale sa njeriu dhe një hap më tej akoma në narrativ, por gjithmonë në botën
që krijohet në botën e fiksionit, romanit, atëherë dosja është edhe më e vërtetë se sa njeriu. Dhe ndryshimet që bëjnë në dosje janë ndryshimet që bëjnë dhe në jetën e njeriut. Natyrisht keni krijuar për dosjet e sigurimit të shtetit, që në fakt është një temë e aktualitetit edhe në javët apo muajt e fundit në Shqipëri dhe ju dini mirë që është një temë që ka ardhur prej vitesh e vitesh të paktën 20 vitet e fundit në paraskenën e politikës shqiptare. Do të ndalemi edhe me disa pyetje të tjera lidhur me librin, po fillimisht për kuriozitet si ka qenë procesi I shkrimit të librit, sa kohë ju ka marrë, si ka lindur ideja për ta shkruar një libër të tillë. Tashi unë këtë libër kam filluar në Korrik 2013. Dhe kam punuar gati një vit e gjysmë, deri në nëndor të 2014-s. Ideja ka lindur në bazë të disa gjërave, duke u nisur nga disa gjëra që kisha shkruar më herët. Një tregim që kam shkruar në 92-shin, dosjet ku foma dhe zjarri, që është si një vetërfim I një ish punojësi të arkivit të Ministrisë Brendshme, I cili ndodhet në Çmendin. Dhe ky tregim është përfshirë në këtë roman. Gjithashtu, elementet të këtij tregimi janë marrë dhe janë zgjeruar më vonë në një roman të më vonshëm timin që unë e konsideroj të dobët. Që është? Rrethi, si kurse konsideroj pjesën më të madhe të romanëve të mi, që I konsiderojt ka përcyra, se mund të them të dobët nga në letrarë. Nuk qëllon që të dëgjohet nga një krijues, nga një shkrimtar, një vlerësimi të duket si auto kamzhikim. Jo, nuk ka mjaft raste, po s'dua të përmend emra sepse janë emra shumë të mëdhej dhe nuk do kisha dëshirë të krahasohesha me ta. Por dua të them që aty është zgjeruar disi ky tregim në këtë romanin rrethi. Dhe pastaj kjo më krijoi disa solicis disa ide në mendje dhe unë shkrova natyrisht unë konsideroj tekstin letrar si ndërtimin e një makine e cila duhet të krijoj, më thënë, të jap mundësi lexuesit që të krijojë asociacione idesh. Do të thotë kjo është vepra letrare për mua. Dhe romani që sapo keni shkruar, ju e keni në titull është Labirint. Dhe në parathënie keni sqaruar, unë sapo kam lexuar librin, se është një roman që mund ta fillosh ta lexosh ku të duash. Kapitujt e tij mund të hysh si në një lloj labirinti, mund të hysh dhe mund të dalësh në cilin do kapitull të këtij romani. Duket sikur ka edhe një asociacion me faktin që vetë dosjet e sigurimit të shtetit janë një lloj labirinti, janë një lloj misteri, një labirint apo jo, ka pikërisht edhe një nga elementet qendrore në këtë roman është labirinti që ka edhe një z ose një rubrik më vete në këtë roman që është ndërtuar në formën e një fjalori. Dhe unë them në hyrje që si çdo fjalor mundet që të niset nga çfarëdo lloj pike, domethënë nga cilado prej hyrjeve ose rubrikave të këtij fjalori, megjithëse më e mira për mua, nuk e kam thënë atje, por që të paktën ata që e kanë lexuar deri më sot në mënyrë pa e ditur kanë plotësuar dëshirën time është që ta lexoj nga fillimi në fund, domethënë në mënyrë lineare siç lexohet çdo roman zakonisht. Po siç ju keni të drejtë, labirinti është një nga elementet kryesor që kanë të bëjnë me kuptimin ose me përmbajtjen e këtij romani dhe njëkohësisht kemi një përputhje të përmbajtjes me strukturën formale, domethënë siç është ndërtuar romani. Duke diku në faqet e romanit shkruhet, nuk jam I sigur nëse është autori apo personazhi që e thot, duhet të ketë edhe dosje të dosjeve. Për çfarë fantazon këtu shkrimtari? Këtu autori është impersonal, sepse vetë forma është e tillë, vetë konvencioni formal, do më thënë që është si fjalor, dhe fjalori është gjithmonë impersonal. Më thënë, nuk ka lirizm, si të thuash, nuk është uni autorit. Po gjithmonë kjo është një shtirje, kuptohet, sepse jemi në letërsi, jemi në fiksion. Dhe aty thuhet që dosje të dosjeve. Kjo lidhet me atë që u mundova të shpjegoj më përpara në mënyrë skematike, domethënë se si për çfarë bën fjalë romani, domethënë që përderisa ka dosjet e njerëzve dhe dosjet janë dyzime të njerëzve, pra si çka dosje për njerëzit mund të ketë dosje për dosjet. Domethënë është brenda absurdit të romanit.
Lidhja me realitetin është një lidhje shumë e përgjithshme. Është ajo që dosjet që kanë qenë një instrument, një nga instrumentet e kontrollit total mbi shoqërinë. Atje janë në këtë roman janë marrë si simbol I këtij kontrolli total. Domethënë, jo thjesht dosjet si të tilla, çfarë përfaqësojnë dosjet, por dosjet si simbol I kontrollit total. Dhe pastaj të tjerat që ndërtohen brenda këtij romani kanë logjikën, ka logjikën e vet të brendshme romani. Është një botë tjetër, nuk është se çdo element I romanit duhet të përgjigjet realitetit. Hapja e dosjeve në Shqipëri ende nuk ka ndodhur dhe dihet që Shqipëria është një ndër vendet e fundit, ndoshta e fundit I lindjes komuniste që nuk e ka ndërmarrë këtë proces. Edhe në romani shkruani se në hapje dosjeve mendohet si një akt që do ta shkëpuzë Shqipërinë një herë mirë nga një e kaluar e caktuar, pa. Një kaluar që e herët njësoj si kur ajo mos kishte qenë kur. Ju vetë besoni se mund të jetë kështu? Në roman thuhet një herë që ka njerëz që mendojnë kështu. Sikurse edhe thuhet pastaj që ka njerëz që mendojnë të kundërt, domethënë që do të ndodhte një katastrofë. Unë nuk besoj as njërën as tjetrën. Katastrofë sigurisht nuk ka për të ndodhur dhe nuk ka pse të ndodhë. Po nuk besoj kurse si që hapja dosjeve do sjellë një shkëputje nga kaluara. Do shumë më tepër se sa aq. Sa herë hapet kjo çështje në Shqipëri dhe të paktën hapet më shumë se 2 apo 3 herë në vit. Sa herë politika kalon në momente të caktuara, interesa të caktuara etj etj. Po sa herë hapet kjo çështje lihet të kuptohet nga personazhet e caktuara të asaj bote ose personazhe politik që dosjet edhe mund të mos jenë në atë gjendje që ato kanë qenë. Dhe një personazh I romanit tuaj na un Gjika, lë që është punonjës e Ministrisë së Brendshme në rrëfimin e vet tregon se dosjet edhe mund të jenë ndjegur, mund të jenë zhdukur, ka një rrëfim në mos gabojm të tillë. Pra, kjo pyetje mbetet ende pezull sot në Shqipëri. Çfarë ka ndodhur me dosjet? Ju si besoni edhe nga përvoja jetës tuaj dhe nga përvoja personale në radhë parë? Po. Tashi, nga përvoja personale, unë s'ti gjë për dosjet. Kupton, se s'kam nga të di. Dieni që keni... Dieni që kam... Ose ajo dhe ajo që besoni. Dieni që kam është kjo. Dhe po të nisemi dhe nga thënie zyrtare. Ministri Velia I thot, janë 14.000 dosje, pa specifikuar, a janë dosje të bashkëpunëtorve, apo dosje të personave të përgjuar. Të personave të përgjuar, të spionuar e tjera e tjera, sepse ka pasur dy lloj dosje. Por thot janë 14.000 dosje. Tashi njerëzit që kanë shkuar, që janë dënuar, janë rreth 21.000, për sa di unë. Njerëzit që janë dënuar penalisht. Janë rreth 21.000. Si pas institutit të përmirur e politikë. Përveç asaj ka pasur dhe njerës që ju është hapur dosje, por nuk janë futur në burg. Kështu që kjo është njëra pjesë e dosjeve që është më madhe se sa 14.000 dosje që thot Ministri Velia. Nga ana tjetër, bashkëpunëtor sigurimit, me sa di unë, dhe kjo është një shifër e botuar, paka shumë, në librin e Kastrio Dervishit Historia Sigurimit Shtetit, ish drejtori i arkivit të Ministrisë së Brendshme, mos gaboj. Sipas kësaj shifre janë bashkëpunëtorët nga fillimi I diktaturës deri në rënien e saj kanë qenë rreth 110-120.000. Dosjet 14.000 numri, ky numër 14.000 përputhet pak a shumë me sa kanë qenë vitin e fundit, sepse nuk kanë qenë vazhdimisht 100 e sa mijë, do të thonë ca hynin, ca dilin në këtë që quhet rrjeti sekret informativ. Natyrisht disa kanë vdekur, disa të tjerë janë shtuar. Edhe në 4 dekadë, në 4 dekadë më rekrutonin të rinj, domethënë çdo vit kanë hyrë kanë dalë mesatarisht, domethënë mund të themi 3000 veta. Kanë hyrë kanë dalë. Numri I përgjithshëm është mbi 100.000, dosjet janë 14.000, që përkon pak a shumë numrin e vitit të fundit të diktaturës. Kështu që janë shumë pak. Po të bëjmë një krahasim me sigurimin me policinë sekrete, policinë politike të Gjermanisë Lindore. Stazi. Në 3 muajt deri sa u morë në dorëzim materialet arkivi I Stazit nga njerëz të tjerë që s'kishin të bënë me diktaturën, ata kanë shkatëruar me makina dhe me dorë, kanë shkatëruar
një numër të madh dosjesh që shkon deri në 53 milion faqe. Janë shkatëruar prej tyre në 3 muaj. Kështu që mund të imagjinohet lehtë se ç'mund të jetë bërë. Vogël, këta janë një pjesë e vogël e dokumentave që kishte Stasi. Dhe këtu mendohet që ato që kanë ngelur këtu janë 1 milion faqe. Është raporti i popullsisë është 6 herë më e madhe që Gjermania Lindore. Nuk është aq e madhe. Megjithatë nuk është e thënë që sipas raportit të popullsisë të kenë qenë këtu numri dosjeve. Po prapë të bën të mendosh që disa do janë shkatëruar. Përveç që çfarë mund të jetë bërë më vonë nga pushtetarët që mund të kenë rregulluar sipas interesave të tyre dosjet për veten e tyre. Në fakt ky është një lloj dyshimi që ka publiku i gjerë që në 20 vite ata që kanë qenë në pushtet sipas radhës mund të kenë pasur interesa dhe mund të kenë ndërtuar dhe mund të kenë ndërtuar dosjet. Mundësit i kanë pasur. Në libër Bashkim Shehu përdorni pranë fjalëve dhe keni shpjeguar që në parathënie shenjat e letrave të bigjozit. Po. Dhe i keni bashkëngjitur se cilës prej tyre nga një ndjenjë. Flisni për, mund na i thoni vetë maçi, spathia, kupa dhe karoja, dhe përse i keni thirrur në ndim shenjat e letrave të bigjozit? Tashi, këto janë përdorur për të treguar, në qofë se përmëndet një fjalë, e cila ka rubrikën e vetë në fjalor, është shënuar me një nga këto shenja. Dhe unë mendova që të kishte, si shënohet zakonisht në fjalor, që vihet një si pun ylli i vogël atje, që tregon që kjo fjalë ekziston në këtë fjalor, për të çuar tek ajo fjalë, ku ka një rubrikë më vete. Unë mendova që të kishte katër shenja të ndryshme dhe të ishin pikërisht shenjat e letrave të bigjozit, janë katër. Kuptimi i tyre është marrë sipas kuptimit që ka që janë në kartomanci, domethënë në artin e thonjza të leximit të fatit me anë të letrave. Dhe që janë kupa që është dashuria, spathia që është urrejtja, karoja që është paraja ose në këtë rast kam bërë modifikime natyrisht, sikur se kam bërë dhe në motive të ndryshme mitologjike që ka romani, kam shpikur, kam tridhuar sipas asaj që më shkonte në roman, kurse maçi është vdekja. Do të thënë janë dy marrëdhënie që janë themelore në jetë, dashuria urrejtje dhe dy gjendje, domethënë pushteti dhe vdekja. Që janë këto të katra janë themelore, domethënë nga gjendja dhe nga raportet themelore në jetën e njeriu. Dhe kur shënohet për shembull një fjalë me njërin nga këto simbole, tregon se raportin që ka rubrika në cilën është të jetë duke lexuar, raporti që ka me rubrikën ku përmbahet ajo fjalë, domethënë me atë fjalë. Por për shembull mund të sjell nga leximi dhe nga sa mbaj mend i librit flisni për arkivin e dosjeve që ruhet në një kodër diku lart në qytet dhe që nga larg godina e arkivit duket si një depo uji, thonë ju diku. Dhe pran fjalës depo uji vini shenjën spathit e letrave që është armiqësia. Çfarë doni thoni? Pse depo e ujit ka shenjën e armiqësisë pran? Për këtë duhet lexuar rubrika që ka një në fjalor ka një rubrikë për ujin. Dhe gjithashtu zjarri që ajo zjarri të shon tek uji, që thuhet që zjarri është e kundërta e ujit. Kuptohet se çfarë ka zjarri, çfarë kuptimi ka zjarri për dosjet. Merret me mend, apo jo? Dhe uji, po të lexosh atë të ujit, është që dhe uji është element shkatërrues një lloj si zjarri, por kjo është brenda logjikës metaforike që ka romani. Kështu në mënyrë të shkputur është vështirë të shpjegohet. Duhet të, më thonë, përmjet leximit mundet të... E qartë. Një ndër personazhet e romanit është një grua që ka një emër e keni quajtur Bagirova Anna Hanım, specialiste arti nga Azerbajxhani, që në moment caktuar dashurohet me një shqiptar, aventura e dashurisë sjell linjën e një fëmie e tjera. Kam një ndjesi, ndoshta jam i gabuar, po si lexues mund të them, duket sikur lexoj personazhe të botës Ismail Kadares. A ka ndonjë ndikim, a ka ndonjë letërsie e Kadares? Pse ju duket si Kadares? Nuk e di, për një moment mu duk shtu dhe e odha si shënim, ndoshta jam prandaj thash si një lexues si një përshtypje e tillë. Kadarea ka prekur shumë tema dhe ka zgjeruar spektrin tematik të letërsisë shqipe, sikurse ka zgjeruar jashtëzakonisht dhe regjistrat stilistik të shkruarit në letërsinë shqipe. Kjo përkon se nuk është vështirë të sot, domethënë të prekësh një temë që nuk e ka prekur Katareja.
sepse spektri I tij është shumë I gjerë. Po ndërkaq kjo temë, domethënë këto lloj marrëdhënies janë prekur pak nga autor të tjerë. Nuk e di si mund të quhet ndikim, por mënyra të shkruar, domethënë, është mënyra se si e kam trajtuar, më duket që është krejt ndryshe nga mënyra se si e ka trajtuar Kadarean romanet e tij. Dakor. Një gjë tjetër që përsërim ka më ka tërhequr vëmendjen nga leximi është një rubrik apo një kapitull që lidhet me Bakrin. Dhe lidhja që bëni më duket vërtet mjaft interesante, ka një sarkazm shumë të bukur. Flisni që në kohën e komunizmit pra Shqipëria eksportonte bakër me shumicë, nga eksporti fitoheshin tolla, fitoheshin dollar, me këto dollar financohej Ministria e Brendshme, e cila më pas blinte teknologji për të përgjuar njerëz të caktuar, nga përgjimet krijoheshin dosjet, nga dosjet dilte se kush ishte armik I partisë dhe I popullit në atë kohë. Pra, a ka qenë vërtet kështu apo po nëse do eksportoje në një vend perëndimor, do merrje valutë. Natyrisht aparaturat që kishte Ministria e Brendshme, kishte sigurimin e shtetit për përgjim, nëse do të kanë qenë sot janë primitive. Po ti krahasosh me aparaturat që ekzistojnë me mjetet elektronike që ekzistojnë sot për të përgjuar. Por në atë kohë ishin nga më të avancuarat. Më thënë, I merrin nga Gjermania perëndimore. Magnetofonët e disa aparaturat tjera që merren. Dhe ato sigurisht që në Gjermaninë perëndimore do t'i merrin me dollar. Dhe natyrisht përgjimet çonte njerëz në burg të cilët nxirin bakër, kështu është një lloj cikli. Është qartë. Bashkim Shehu, jeni një shkrimtar aktualisht I mërguar nga dheu, pra një shkrimtar nga ish bota e lindjes komuniste, Shqipëria kështu konsideroi, dhe që jetoni sot në Perendim. Por, siç po e kuptojmë dhe nga biseda dhe lexuesi e di, gjithmonë materiali lënda e shkrimeve tuaja vinë nga Shqipëria, janë material nga Shqipëria, nga përvoja e jetës tuaj në Shqipëri. Dhe kjo historia e letërsisë e ka treguar se kjo është një gjë e zakonshme. Shkrimtarët edhe kur mërgojnë, I ruajnë lidhjet me atë dheun e tyre. Kjo, me sa duket, është e paevitueshme, apo mendoni se mund të shkruani edhe letërsi që ka lidhje me realitetin perëndimor ku ju sot jetoni, pra nga bota e Spanjës, apo nga... Them që është e paevitueshme në rastin tim, përderisa kjo kështu ndodh. Do të them përderisa kështu më vjen. Se nuk është se unë e zgjedh temën. Në far kuptimin më shumë mund të thotë që tema më zgjedh mua. Natyrisht unë mund të shkruaj dhe kam shkruar dhe për realitetin perëndimor, Spanjë ose në vende të tjera ku kam qenë. Por gjithmonë ose edhe për vende në vendet ku s'kam qenë. Por gjithmonë më vjen vetvetiu që ta ket një lidhje me Shqipërinë. Është një realitet, janë mbresa, janë përjetime që kanë zënë vend thellë. Do të thotë nuk është që ajo që jetoj dita ditës duhet ta shkruaj. Për shembull, unë mja sot jam më në gjendje të analizoj jetën politike në Spanjë dhe të shkruaj për ngjarjet ose për fenomenet politike që ndodhin atje, sesa për ato që ndodhin në Perëndim. Kuptoj më mirë duke jetuar atje. Por për të shkruar letërsia është tjetër gjë, pastaj. Në këtë kuptim do të them që është e pa evitueshme, por që ka shumë raste që shkrimtarët kanë jetuar më shumë jashtë vendit të tyre dhe vazhdimisht gjithë jetën kanë shkruar për vendin e tyre. Bashkim Shehu, do të bëjmë një ndërprerje të shkurtër, do të rikthehemi shpejt në studio.